Ministrja e Punëve të Jashtme të Kosovës, Donika Gërvalla-Shvarc, mbajti një fjalim para Komitetit për Punë të Jashtme të Parlamentit Europian. Ajo ka bërë thirrje Bashkimit Europian që t'ia bllokojë Serbisë negociatat për antarësim duke përmendur sulmet e armatosura në veri dhe ndërhyrje në ushtarake në një vend me pranim të lartë të NATO-s. Serbia po i kopjon strategjitë ruse dhe po i përshtat në kontekstin rajonal. Rusia është thellë e rrënjosur në strukturat e Serbisë, jo vetëm në ekonomi, por edhe në shërbim të inteligjencës. Në shtator të vitit 2023, thamë se Serbia me 100 trupa paramilitar, jo 30 si është raportuar, të pajisur me armë të rënda direkte nga arsenali ushtarak serbe pajisje për 400 trupa, ishte në gatishmëri për të hyrë në vendin tonë. Me këtë ndërmori përpjekjen e parë për një ndërhyrje ushtarake në një vend me pranim të lartë të NATO-s, ka thënë Gërvalla. Krye diplomatia e Kosovës ka deklaruar para Komitetit për Punë të Jashtme se nëpërmjet sulmeve të armatosura Serbia po teston se çka mund të toleroj perëndimi. Ajo përmendi edhe leadershipin serb, duke thënë se Beogradi zyrtar nuk e do Europën për eurot. As 5.000 trupa të NATO-s se ndalën Serbinë e Rusinë. Kjo s'ka të bëj me tensione etnike, s'ka të bëj me veriun e Kosovës, s'ka të bëj me një mos marveshje mes Kosovës e Serbisë. Ajo që po ndodhë prej vitesh para syve tanë, është konfrontimi përshkallëzuar me qëllim se çfarë është i gatshëm perëndimi të toleroj. S'ka më kohë, duhet të përçohen sinjale të qarta. S'mund të tolerojmë situatën ku ka parë lajmërime nga Baltiku e Ballkani, e këto mos të dëgjohen. Sa i përket këtij sulmi në varag të Zubin Potokut, Partia e Zotit Scholz ka thënë se nëse Serbia ka bërë këtë, kjo duhet ta ndalojë që ta bllokojë rrugën e Serbisë drejt negociatave me BE-n, jo vetëm për shkak të Kosovës, por për shkak të stabilitetit të Evropës, ka shtuar Gërvalla.